Zoti Tushi, diçka, ju po thoni pak më përpare dhe po ngacmohemi pak dhe nga deklarata, por dhe nga kjo që sapo thoni që moshuarit po bëjnë ligjin duke qenë se ata kanë votuar, dhe tha dhe pak më përpara se ore, duke qenë se ne po votojmë, pse mos hapim dhe ne partinë tonë, partinë e të moshuarve. Po të gjim dhe një kryeministër që tjetë nga mosha e tretë, ta marim nga lista e pensionistëve dhe të bëjmë zgjedhjet, se kështu i bje kjo pjesa të moshuarve, pa diskutim është. Jo vetëm për shkak të plagjes popullsisë. Po mjafton të kemi votuar për shkak të Greta, vetëm partinë e profesorit. Vota është e fshehtë. Jo, jo. Vota është e fshehtë. Nuk po them. Unë jam pro alternativave. Unë jam pro alternativave. Partia e profesorit është hipotetike. Po. Ti do ta kishe votuar partinë që krijohet nga mosha e tretë? Ndaj them, unë jam pro alternativa të reja dhe mendoj që sa më shumë alternativa të ketë, aq më mirë është edhe për mua si votues për të parë programet e tyre elektorale më në fund për të krahasuar. Kështu që për mua është gjë shumë e mirë. Ne po bënim shaka, parti moshore nuk ka parti të rinë dhe parti të moshore, ka parti të qytetarëve. Po këtë e bëm për të treguar